Në një konferencë për mediat nga Selia PD, Sali Berisha i pyetur për protestat që po mungojnë nga opozita, siç ai kishte paralajmëruar, tha se nuk po i bëjnë për shkak të zhvillimeve brenda në PD, por sipas tij kjo është një kohë e humbur për protestat. Është procesi që po kalon Partia Demokratike, një proces i domosdoshëm, jetik për rithemelimin e saj dhe asgjë tjetër. Keni shumë të drejtë, është një kohë e humbur për protesta. Mund të them ju, mjafton dy vrasjet e fundit nga policë të droguar, njëri u ekzekutua brenda në komisariat, tjetri problem me problemet shëndet mendor që s'kishte patur agresivitet asnjëherë, qëllohet të dy droguar, droga është bërë një norm në polici dhe Edi Rama ka urdhëruar ndalimin e testit drogës, gjëja më absurde, më kriminale, më pa imagjinueshme. Dhe faktikisht dy vrasjet janë të lidhura me drogën. Ndaj dhe ne nuk do mbetet pa u ndigjuar dhe fjala jote protest për protesta. Berisha hodhi se ishte akuzën e Engeli Dalibeaj, duke thënë se është një sharlatan që ka mungesë respekti për veten e tij dhe keq përdoret nga Edi Rama. Çfarë bëri Alibej dje? Gjitha këtu në ndedhje kam 21 deputet pristi. Pra unë tha kam kuorum këtu. Para 10 ditësh u tha po ju, grupi parlamentar tha ka 40 deputet. Dhe ne ishim 21 dhe kisha kuorum. Po dje në mledhje ishin 4 deputet që si përkistin grupit parlamentar të Partisë Demokratike, sepse Partia Demokratike si pas regulores parlamentit ja ka dhën grupeve tjera. Një praktikë kjo standarde. Pra, për patur quorum, mledhja e ti duhet kishte të pakten 27 deputet. Por ati kur i intereson, e thote kam me 40 grupin, kur i intereson, thote se grupi ka një sharlatan që ka munges totale respekti për vetë e ti. Keq përdoret në mënyrë ekstreme nga Edi Rama,